Shqiptarë miq, ju përshëndesim nga Stamboli. Jemi në zemër të Stambolit dhe ne shqiptarët e Turqisë, unë Mimoza Elezi dhe pas pak me mikun tim, me këngëtarin, me bilbilin e muzikës shqiptare këtu në Turqi, me Megjit Çenollin, do t'ju urojmë gëzuar vitin e ri 2022. Ju uroj të gjithë familjeve shqiptare, të gjithë mergimtarëve shqiptar, kudo që janë, kudo që ndodhen, anë mban botës, qoftë edhe 100 vite apo më tepër, që kanë emigruar apo emigrantët e ri kudo jeni, mos harroni gjuhën shqipe dhe ju lutem në vitin 2022, le të mblidhemi kudo që jemi, ndërmjet rrjeteve sociale, por sidomos ndërmjet televizionit shqiptar dhe ju përshëndes të gjithëve. Përshëndetja, le të vijmë me një këngë. Kënga do të këndohet nga Bilgyli i këngës popullore, i muzikës popullore, anë mban të trojeve shqiptare, Megjit Çenoll. Mirë se erdhe, mirë mbrëma. Mirë se gjeta, si ja je mirë, me shëndet. Shumë faleminderit, mirë jam. Me cilën këngë do vazhdojmë programin sonte? Hani moj Hatixhe. Hajde, le të vi Hatixhe për të gjithë teleshikuesit tan kudo që janë. Hajde bujum. Shumë gjithë jetojnë në botë, ata shqiptarët. Gjithë shqiptarët, po.